Policia ka arrestuar 8 persona mes tyre edhe ish deputetin Mark Froku për një konflikt pronësie te Kepi i Rodonit. Policia njofton se në zonën e Kepi të Rodonit disa banor të fshatit Shetaj janë konfliktuar me sende të forta me përfaqësues të kishës katolike shtetasit në së, ML dhe PD. Në zonën e Kepi të Rodonit disa banor të fshatit Shetaj konkretisht shtetasit ER, YR dhe OR janë konfliktuar me sende të forta me përfaqësues të kishës katolike shtetasit në së, MF, ML dhe PD. Nga veprimet e para hetimore ka rezultuar se konflikti ka nisur gjatë kohës kur përfaqësuesit e kishës katolike po bënin rrethimin e pronës për të cilën kanë certifikat pronësie. Banorët e zonës nuk i kanë lejuar që të bëjnë këtë rrethim pasi edhe ata kanë një certifikat pronësie që pretendojnë se e kanë po për këtë pronë. Konflikti midis këtyre shtetasëve ka u gravuar me përdorimin e sendeve të forta pas konfliktit me grushte. Në vendngjarje është zgjetur edhe një gëzhoj armë zjarri. Si pasojë e konfliktit me sende të forta kanë pësuar dëmtime të leta disa nga shtetasit e përfshirë në konflikt, të cilët pasi kanë marrë ndihmën mjekësore, janë shoqëruar bashkë me shtetasit e tjerë të përfshirë në konflikt. E qëllim kryerjen e veprimeve për sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Në drejtimin e prokurorisë vijon puna për sqarimin dhe dokumentimin e plot ligjor të rastit të sotëm. Sqarojmë se në lidhje me pretendimet e palëve për certifikatën e pronësisë, nga ana e policisë janë referuar disa herë materialet në prokurori për konfliktet që ka patur herë pas here mes palëve.